sa aspettin. Bilam pe shusha shta. Eh? Qipi u modën e për e ti klaut. Mini përveq e dhe arsh lo për e ti klaut i shvëre. Eh, donë të të arash. Pashal zotin i breqen e huër e gruz. Azo e i mus hega e mini frau rift. Vë vështu me herë kolegë. Donë të pini në në karash. Po të rëvosh me mirë, hej po është nga vërti, në më brot e se, në nërë i fume vitë është nga. Nërë 5 minutë të me shprau brot, po më minë që nga. Se këtë rëvon i vonë, ka për ajë në hotel jetës, për e baushtelë më një ha, a për hojtë i më ka fyra për, po me tjere bitë të mi. Të është hirë, mund të shërë në hotelë. Ose vart i shnell i ka shnell orti i në hotel, i mini frau bre nga brot, unë kumë në erbret, shkët. Kanë të shnell. Shkët. Besh e vart e hi e po, e ka hotel ka shnit i në. Kresë. Make. Për tre kështu i zëpi do, kresë ku. Në, make, mani. Policaj, policaj. Hey, cousin, what's up, bro? Hey, what's much to you, man? Man, when it all stripped, I could say, you're a psychopath, man. Yeah, Dragon, I said, I can't go, man. The colleague for you, I said, I can't go, I said, I'm sorry. You respect him? Yeah, so you're a crazy bitch, then you're a hot day. So, you're a drop in the altar, bro, so you're going to be a bit. Yes, no, any bank, man. Das ist noch geschlafen. Bro, da ist so eine komische Schweizer rausgekommen, bro. So mit Cowboy-Stiefel, bro. Er tut eine dumme Schnurrenke, hast du ganz schön. Ja, mit dem hat er auch geredet, da hat mir irgendetwas so angeredet, irgendetwas von Hühner und Kühe geredet, ganz so fest. Ja. Bro, spät im Gehle sich. Hast du mich glücklich gesehen, dann ist Rennen gemacht, hast du fast gehört. Du hast schon gehört, du liebst. Ja, nicht viel, bro.